Oi, Oisha. Oisha. Oh, hi there. Are you excited? What for, hi there? Ja, las po vihet. Po ullëm shtëpi, bëjmë një dy lafe. Qysh je? Qëte? A je mirë? Hajde pra ullëm, hajde. A një mirë, Oisha? O, mirë të bëhe, i mirë, rahat. Që më burë e fëmija? Mirë të be mirë, për mo me gjallë dhe qysh, ja? Po ty, bëzdi që më thonë. Ju bëlej një rahat. Një jam i utra nuk rejt. Bile me të kalzu pra do dite, më rejhi pa i bosan. Qysh bet rejhe? Të nas ka bova ki. A i bonet i najsana? Jo ty besan. Veç pse mundet. U qull taksirat fëmive. Se për vetis për kam gajle. Pra do dit e ardhë të bërtit ku je, ku je. Kur dal. Kish marrë një thes në krah. E kish mbyt një njeri. Bile, i kum një mu, bashkë është të nëmdhej. Në abortonin. Po është zotina. Po bacarem zë jurt bre do këtë? Po pa jurt. Por qëfar urti, është në zakë. Veç kërse një. U që pish, në takserat fëmive, se për mu, gajles është. Që më kalzove, te që më kalzove. Dy kompë më prajten. Isha që me qitë ka një kofë, për ty bas më qusë për mëj. Jo, jo. Sare në kofje. Veç, kalzove në besë. Mos e bo laf me kërkan këtë punë. Jo, bre, jo, mos ta një po. Se po qona anë e po heci, të mësha me hecë. Së pas ke fajt ju bete. Ke trupin dhe jem ka i. Se shkova anë. Shahie. Shahie gruja e në mëzisa. Me najtë ka njëri. Po ishë pas bonarve se kishë rrejë mëzija. Qysh mëre? Mëzija duket me koni urt. Edhe duket që e kanë që mirë me zveti. Mo me njëri. Lejt që e kish rej, na e së kur gjo, po... Po... E kish mirë në njëri. E kish në shtinë dhejnë në borëshët. Shuj, shuj. Shuj për të një kosh. Remzia po mirë njëri. Po qëfar të mirë një remzia, shuj se për të një kosh. O njëri t'i baje që ashtu më tha. Se patë zorin më mbrajtë. Lebre i qësojna, se të rana e qatë full. Po pasha zotin në njëri që ashtë të më thaja. Be bone që në dheje kanë shti qatë në bërë. Ty be nuk besoj. Sbesoj që i ka bo remzija këto anë. Zotin arrujt. Vëllojna jo që ashtë të tha. Vëtë se dije. Thank you.
O, sa me djolli. O, Valder. Po ka jenis këtu ej? Valo e ten shqytore, mi gledo sa. Edo në qasajde, valo, hajde po shkujna bashk. Po shkujem të valla. Ka dal, ka dal. Qërë më rëbëtja, valla, kërë nuk në ullët. Si të azatajt njëri, qëka së njëri për tina? Allo, edhe dënë kjo, e batja dhe la! O, hajde mare! Tunga tjeta. Tunga tjeta, mira. Shdo, a je mirë? Mirë, mirë, shdo shimi. Po kujni njësë marë të jam shdo? O, Allah, e tenë shqyture me blita sana. O, përshra, zote, o pas kanë lonë gratë zorin. Qare pa ingus keni? O, batja dhe la. Po nuk jina bre nësite? Qa thot gruja me ngu? O e din basa për qëfar burrash i një juve, sa ingo një grate. Pa hajdi, hajdi të mungjim që duhet të bojnë pak marrë. Hajdi, më. Hajdi. Ja pja për tjallë, më. E, ne për mungjim. E mërë për tjallë, më. Peqit moj men, qështu, kurës e nëllë. Pa për duhet, bre, valdet, me për nuk ka pak e me vyje, po... Po dal ka pak unë qështu. Po shorë, diçka e, po mije.